Kryeministri Albin Kurti në një konferens të përbashkët me Ministrin e Brendshëm, Gjelal Zveçlën, paralajmëruan se një tjetër sulm po përgatitet nga një grup terroristës sërbë ndaj Kosovës. Grup prej rreth të djetë personash të gjithë të larguar nga Kosova kanë vazhduar ushtrimet në poligonin Zimovnik në afërsi të rashkës. Gjatë muajt në nëtor 2023, ka pasur planifikime që të kryhet një sulm në drejtim të komunës Zubin Potokut, me qëllim marrjen e vilës së Radojçiçit në brigjet e liçenit të Imonit, por këto plane janë pezulluar përkohësisht për shkak të këtyre zgjedhjeve në Serbi. Ky grup kishte planifikuar sulmin ndaj policisë ton pas përfundimit të zgjedhjeve në Serbi në lokacione kufitare që lidhen me rrugët ilegale alternative. Si pas kurtit, ambjendet e firmës si Ablanovica në Rashk po përdoren për strehimin dhe ruajtjen e automjeteve dhe mjeteve shpërthyese për sulmet e arqme nga Milan Radojqici dhe grupi i ti. A i tash po vazhdojnë përgaditjet për sulme tjera në vendin ton, bashkë me disa pjestar të organizatës terroriste mbrojtjat civili. Në këtë ndërtes strehohen disa nga pjestarët e grupit terrorist mbrojtjat civili, që kryen vëzhgime në teritorin e Kosovës, e të cilët instruktor e kanë uglesha jaredishin. Ministri i punëve të brëndshme, Gjelal Zveçla, bëri publike edhe emrat e fotografi të terroristëve të identifikuar lidhur me sulmin dhe policisë të Kosovës në fshatin Bajnsk më 24 shtator, ku shumit tyre janë pjestartë të mbrojtjes civile dhe brigadës e veriut. Këto organizata janë shpallur si terroriste nga autoritetet e Prishtinas.